Qytetarë dhe të afërm të ish shefit të rinjë Sami Rustemi umblodhën këtë diel para gjykatës rreth e gjysor Shkodër për të protestuar për lirimin e ti, me pankartën e duar ku shkruajnë ndëroni vetën lironi shef Sajmirin. Shkodra do shef Sajmirin jo kriminelet, shef Sajmiri i krenaria policisë, qytetarët besonin tek pafajësia Rustemit. Unë jam këtu për të mbështetë Sajmir Rustemin. E binun se mbështes një... Një shërptor të amën të popullit, një person korrekt, kam pa një guxim e një vendosmëni të Sajmirit për realizimin e detyrës të tij. Unë besoj se do të lirohet. Tanë shkodranë të njohën, pa të regohet edhe sa që kanë marrë shumë vetëm e mshetë Sajmirin, asë janë nuk ka shok personal, pa thjesht kanë ardhë për me mshtetë, për me të regohet që shkodranë të mshtesin njërë të drejtë. Po ashtu dhe Sajmirin e sa të mështesim. Normalisht duhet me lanë gjithë gjithë në dorë drejtësis, por ne kena dalë që figura si Sajmirin duhen gjithë mund në mështet, nuk duhen kur më një losi këtë njërë, jam i sigur që e i kom i dalë i pafashën dhe ma pashpresojmë që kam vazhdo punë e ti, sepse ne njofim si polisë në Shkodër, ka kenë gjithë mund në krytë dytyrës, gjithë mund ka kenë në krytë të rrezikut, që është me ta këtë që figurat e ti janë në një losin edhe në mështetin. Kam ardhë për të mështetë Komisar Sajmir Rustemin, sepse është një nërë, edhe shokët e ti normal, por ky është në veçanti, është një nërë polist ma shëmullor, është përballë me çdo sfit, një nërë ata unë kam kenë allonë disa herë, dhe më thanë që jam fut në komisarat, do shta allaj mund t'jen kenë prezent, e kena pa dhe kura kenë kua epidemis, është pa gjithë kundë vetë mej. Në çdo sfit, mërë në hashash, në duket se kja qeveri dënë hora, dënë hajduta, nuk dënë polisë të nërshëm, nuk dënë polisë si bojnë punën. Kja është, bo, ma marrë me një mu, drejtësia du të me po të mënë punën, me bo punën e saj. Jena shumë të rritu për këtë qështje, dhe unë me në isi du të me kenë edhe disa kolekti që e njofin ma mjë se na. Jenë këtu dhe të shofin e të reflektojnë për punën që ka pa Sajmiri. Ne thëmë që jo vetëm Sajmirit, por gjithë e cilit për nesh këto, në ka arë majtë hundës, sepse po bënë pa drejtësinë atë jashtë zakonshme. Dhe këto i shojmë çdo ditë. Unë mendoj që nuk ka nevoj për koment, por ata ta shohin se Sajmiri ka bënë një punë të jashtë zakonshme, është një njeri jo i ndershëm, por ka sakrifiku familjen, jetën në shumë raste dhe kjo qeveri duhet me vlerësu dhe me pa këto njerëz. Për ndryshe, kam me të vetëm një rrugë, me ikë për këti vend, sepse nuk duhet më. 13 punonjës policie, ish efektiv punonjës administratës dolin këtë djel para gjykatës së shkatse pa Shkodër për të njohur me masën e sigurisë.